kush u zonë në një punë të mirë. Thot, edhe pas ati vjetët e vebrojnë në punë të mirë, thot, do të mërë shpërblimin pajku paksuar fare, edhe pa kërë që ka vebru derit në gjykimin. Me banë të mundër të kush e vebrojnë një punë të vjeqe, e shpik një punë të islam. Edhe njerëzit e marin si islam, si e islamin, a i të të kjetë dënimin pajku paksuar fare, edhe të atyre që e vebrojnë derit në gjykimin. Pashambo, punë e vjeqe është me mjë njeri. Gjallë e Ademi Kalesenam ka qeni pare, kështë firë tukë ose ka për njeri. Edhe ajtë të ketë gjunajin e krejve që të të bëjës një atetit për gjyme. Andaj kujtesu, mos të e më të keqë në histori të dashtë të popullet. Mos shkullet emrin që ka histori për të keqë. Kur të desësh, le të përmendin njëzë për të mirë. Filoni ka qeni të për mirë, ka po këto, këto, këto. Edhe njëzë që një pas tejë që se vëpojnë, ti ki me po shpëllimin të atyre që kanë pas tejë. Pasaj, hadithi fundit, ka thonë për nga mejë sërëbohu a.s. i dha mati në adem në kapa a.s. amelu i dhe thëlef. Nëse vdes biri atinit, i ndërpreja më vepër të ti për postë të vepër. E bëna, sot e ka të njerje, një rëmur të mosh të vjelëse, e cila vjetë. Për shembull, para se me vdek, ki buqen pare, i thu djali tonë, ndërdoje një qeshme. Edhe ti vdes, aje qeshme sa të që të eksistoj, njerëzit pinë ujnë e vetë një qëpës e ropi. Ose, me shkollu një student. Sot është ojë studenti mësonë studime, këthejet prej studimeve, edhe e futë praktikë të një ti, sa e që të zonë, ty se vopë të me parë. Do më dhëmë kjo është, ljevu është dhe rrjelëse, edhe përse ti jenë vopë se vopë të vinë. Pasaj tjetër radit, qitë pjesë tjetër raditit, thotë, au e imë një më tefe u bihin, ose një turi që të ka mësu Allah me mësu e kilon pas, po shumë ki mësu zonca, ka një zonë kuran, po shumë ki mësu një libër, ki që su një gjërata, ose ki mëjë kuse, e të vitë të më thonë, aso një të vjetë ki mja po hajë njësër, nëse edhe njësër tesë. Edhe fundit, au vëllet në svarje e një rrule, ose një djarë, aso në fëmi që bënd të hapër tërë, aditër e shënon ima mësmini. Kështu pra, arritëm në fundin e tema se sëtë në kemi të duar dhe më të shmëria e shëtëmimit pra të dhijes me vjeta. Allah në mundësof që është do fjallë që e din, është do ajetë të Allah që e lezojnë, është do fjallë të pejgamberit të afusim në praktik, e mos të bëmi pra atyre që Allah u hidhëruar me ta, nga se ka mund diturin, mirë për përfat e keq, ata janë lërë dituris edhe asaj që e mësojnë. Zotë që e leshenë për e të mësëmini,